Ngjarjet e fundit kriminale të ndodhura në muajin korrik dhe përfshirja efektive të policisë në aktivitet kriminal kanë sjell tronditje në kupolën e policisë së shtetit. Gjatë një mbledhjeje të tensionuar me disa prej drejtuesve të policisë, drejtuesi i përgjithshëm i policisë së shtetit Gledis Nano ka larguar nga drejtimi i drejtorisë së policisë kriminale Tonin Vocajn, duke se në vend të Vocajt ka emëruar Neritan Albatin, një oficer i polemizuar në shumë raste dhe aktualisht mban detyrën e drejtorit të policisë në Durrësit. Ndërsa mësohet se Vetonin Vocaj është emëruar zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit dhe drejtori i rendit dhe sigurisë publike. Ky post mbahet nga Albert Dervishi, ndërsa ende mbetet i paqartë pozicionimi i Dervishit në këtë lëvizje. Lëvizjet e tjera mësohet të jenë firmosur nga Gledis Nano edhe përsa i përket pozicioneve të punës në nivelet e mposhtme të policisë së shtetit. Ndryshimet vijnë në një periudhë kur rendi dhe siguria publike është tronditur rënd pas një seri ngjarjesh kriminale të përtërënta dhe ende të pazbuluara nga policia. Brenda 5 ditëve mbetën të vrarë 4 persona dhe një tjetër u plagos rënd. Situata e rendit në aksin rrugor Fush Kruj Milot ka dalë jashtë kontrollit si pasojë mosveprimit të policisë dhe përplasjes së vazhdueshme të bandave kriminale.